Komisioni Komunal për ndarjen e bursave për studentët Ferizajas pas një pune të gjatë sot ka bërë publike listën për ndarjen e këtyre bursave për vitin akademik 2017-2018. Në konkurs kishin aplikuar 129 student për herë të parë, ndërsa 45 të tjerë kanë aplikuar për vazhdim të mbështetjes me bursë komunale. Nga ky konkurs janë ndarë 50 bursa fillestare, si dhe 40 bursa janë vazhduar. Ndarja e bursave për studentet Ferizajas në kuadër të mbështetjes financiare ishte edhe zotimi kryetarit të komunës së Ferizaj, Tagim Aliut, i cili në të ardhmen ka premtuar se do të realizojë edhe disa forma e plane konkrete në koordinim edhe me drejtorinë komunale të arsimit.